Po mirë atëre, unë tani duhet të jem I lidhur me Kanadanë, ku më pret një zonjë që quhet Atena Bishka. Nuk është herë e parë që unë do tentoj të flas me atë në Skype, po e pash portretin e Atenës. Atena, një tjeta? Tunja tjeta, Muçi. Shëndetje. Më vjen mirë që takohemi prap, sido që në rrethana shumë të vështira. Do doja të kisha në studio, ta kam thënë edhe herën tjetër, sepse po I them teleshikuesit nuk është herë e parë që po bëj bisedë me Atena Bishkën. Atena rri në Kanada, punon atje prej vitesh, jeton atje prej vitesh, ka kohë që nuk ka ardhur në Shqipëri, punon në Moody's, e cila është një agjenci botërore me prestigj ndërkombëtar, e specializuar në fushën e ratingut financiar, me sa di unë. Edhe përveç kësaj, Atena Bishka është njeri me interesat gjera, unë do ta kualifikoja si një intelektuale par excellence, sepse e njoh mirë, sido që në mënyrë virtuale, jemi njohur duke komunikuar në email. Edhe me Atenën do doja të flisja për lirinë e shtypit dhe lirinë e fjalës në botën e sotme, sepse Atena e di, ashtu siç e di edhe unë, që ka lidhur një diskutim I madh në ditët e sotme, lidhur me gjendjen në të cilën ndodhet liria e shtypit dhe liria e fjalës në botën e sotme. Atëherë, Atena, mirë se erdhe në programin tim. Faleminderit për ftesën, Muçi. Dëgjoj, ti ke kohë pa ardhur, ta fillojmë pak shtruar. Ti ke kohë pa ardhur në Shqipëri, po drejtohem me ti, ka ndonjë problem? Jo, fare. Okej. Ti ke kohë pa ardhur në Shqipëri. Nuk të mungon ty vendi jot? Më mungon jashtëzakonisht shumë, dhe në fakt kam një gjendje kështu impulsiviteti, timi që nuk ri dot pa kontrolluar lajmet. Nuk di se sa mirë e informuar jam, po çdo mëngjes duhet të hap shtypin për të marrë vesh se çfarë po ndodh. Po pse nuk vjen? Pyetje me vend, Muçi, ma bëjnë dhe të tjerët, nuk e di, nuk kanë ardhur rrethanat, kam shumë dëshirë të vinë në Shqipëri. Po pavarësisht se s'kam ardhur, kam një nostalgji dhe një mall të pakontrollueshëm në kuptimin që nuk ri dot çdo mëngjes pa parë shtypin, pa marrë vesh se ç'po ngjet. Dhe kam shumë dëshirë të hedhet një sy kanaleve të ndryshme televizive për të parë për çfarë flitet, problemesh ka, si mendojnë të njerëzit. Dhe mbi të gjitha s'ka ndryshuar Shqipëria, s'ka ndryshuar Ti programin Provokacijas ndjek? E ndjek kur ka mundësi, dhe lavdi Zotit, domethënë që mund të ndjekësh programet online, sepse kjo është vetëm një mënyrë dhe është pa problem fare. Po ti the lavdi Zotit, ti je besimtare? Jo, fare, absolutisht. Të më shpreh. Do të them që unë nuk e di, jam agnostike, pasi kjo është termi më I saktë. Okej, unë fakt e di, që është edhe shprehje që ne agnostikëve apo ateistëve na del kështu, na del si padashje. Në fakt kam nderim për fe. Më pëlqen, domethënë të kuptoj se si funksionon feja. Më pëlqen nga pikpamja historike, domethënë kam një respekt dhe nderim për fen, po nuk jam nga ato që kam rituale, nuk besoj. Ja, kjo është një bisedë që ne mund ta bënim bashkë, sepse pohimi yt që ti ke një respekt për fet më pëlqen shumë, më intrigon, apo? Edhe un kam një qendrim paksa të ndryshëm, po le të mbetet për një herë tjetër. Një nga gjërat e para që ti Atena do bësh me të ardhur në Shqipëri është që do vish këtu në studion e Provokacijas dhe për të bërë bisedë këtu, tet-a-tet përballë. Gjo, për të kthyer edhe një herë tek marrëdhënia e njerëzve si puna jote që janë jashtë Shqipërisë me vendin e tyre me Shqipërinë. Këtu në Shqipëri ka plasur një epidemi që është epidemia e braktisjes vendit. Nuk e di, e parë nga Kanadaja, çfarë përshtypje të bën kjo gjë? Në fillim, domethënë e shikoja me një çudi të madhe. Kam edhe një të afërmin tim që ka ngruar ishtazi dhe nuk e kuptoja mirë në arsye. Megjithatë, fakti që siç dëgjoj, gjysma e vendit kërkon që të largohet, tregon se gjërat nuk shkojnë mirë fare. Ne kuptoj. Kështu që ti I kupton ata që duan të ikën, Besoj që I kuptoj në një farë mënyrë, sigurisht shkaqet e tyre, motivet e tyre
në thelb duhet të jenë pak a shumë të ngjashme me ato të 20 vjet, 25 vjet përpara, po megjithatë niveli i jetesës, mënyra të menduarit janë goxha, domethënë 2 dekada, pothuajse 3 dekada, 2 dekada e gjysmë është një kohë e gjatë dhe kërkesat e njerëzve për një jetë më të mirë kanë ndryshuar. Gjithsesi mbetet fakti që ato duan të largohen nga botë, dhe kjo është një indikacion, nuk dëgjohet mirë? Jo, dëgjohet, është okay. Tani është në rregull. Është një indikacion që punët nuk shkojnë mirë fare. Dëgjoj, Atena, ne shqiptarë kur ikim jashtë, më përpara pak më shumë se sa sot, po gjithmonë themi që do ikim perëndim, edhe perëndimin e asociojmë ose e përkufizojmë si botën e lirë. Edhe me këtë po futem te diskutimi mbi argumentet që ne kemi zgjedhur për të folur. Perëndimi si bota e lirë, është perëndimi bota e lirisë për ty? Më lejo të bëj një histori të shkurtër. Unë jam larguar nga Shqipëria në vitin 1995, pra pak vite mbas tranzicionit. Pra unë kisha shumë të freskët periudhën ku në rinin time shkoja në shkollë edhe e nisja çdo diskutim në klasë, çdo hartim që bëj në klasë, në çdo provim me një citat të Enver Hoxhës ose të njërit prej figurave të marksizëm-leninizmit. Domethënë, kjo ishte pak a shumë ajo që bënte çdo student, çdo nxënës, çdo punonjës. Dhe natyrisht ne pavarësisht se ç'kishim në tokë, thonim atë që pritej nga ne, në mënyrë automatike. Nga ana tjetër, edukimi im, besoj, edhe nga lartësitë e tanishme, mendoj që ka qenë edukimi përmes letërsisë artistike, përmes letërsisë perëndimore. Unë jam mësuar të lexoj autorë të shekullit 19 kryesisht, sepse ato ishin në atë kohë që gjendeshin dhe ishin të përkthyer, autorë anglezë, për shembull Dickensi, Jane Austen, John Goldsworthy, me përkthime të mrekullueshme të përkthyer mirë, ose shkrimtar francez, Stendhali, Balzacu, Victor Hugo, veçanërisht Stendhali dhe Balzacu, Guy de Maupassant, autor italian gjithashtu, dhe muzika, sidomos lirikat, për cilat unë isha jashtëzakonisht e interesuar dhe mundohesha jashtë mase për t'i deshifruar, krijuan, si thua, edukimin tim dhe konceptin tim për botën perëndimore, botën e huaj. Dhe reklama. Edhe sa përputhe kjo bota e perëndimit që ti e kishe mësuar nga librat me botën e perëndimit që ti gjete? Po, pikërisht. Shkova si tabula rasa, domethënë duke menduar që po shkoja në një botë të lirë edhe të drejtë. Dhe në fakt, bota ku në shkova nuk ka trajtuar mua shumë mirë, unë nuk kam asnjë ankesë, por më janë dashur vite, ndoshta të paktën 10 vjet, për të kuptuar në mënyrë graduale se çfarë ndodh në tokë. Se mbrapa fasadës së mirë të mirëqënies dhe zhvillimit më të madh të botës perëndimore dhe aparencës ose dukjes sikur gjërat janë krejtësisht të lira, ka gjithmonë një nën tokë, ka gjithmonë gjëra që nuk shkojnë. Nën tokë? Dhe nën tokë, po. E theksoj fjalën nën tokë. E çka keni parasysh me këtë? Kam këtë parasysh, për shembull, veçanërisht kur hyra në botën e korporatave. Siç e the dhe vetë, unë punoj në një korporat dhe gjatë gjithë jetës time në perëndim kam punuar në korporata. Tani fusha e biznesit dhe korporatave është e tillë që kuptohet qëllimi është fitimi, qëllimi është fuqizimi, zgjerimi i kompanisë dhe rritja e fitimeve. Pra, nuk është vend për fjalën e lirë. Po nga ana tjetër, korporatat, sidomos ato që janë të mesme ose të mëdha, kanë edhe funksione të tjera, organizojnë njerëzit punonjësit për t'i përfshirë sa më tepër, për t'i bërë sa më aktiv, në grupe të vogla që janë dedikuar problemeve sociale.
Çfarë për shembull kam parasysh? Kam parasysh skuadra të vogla që merren me problemet e grave, me problemet e gjinisë, problemet e fuqizimit të grave, ose me tjera grupe që mbrojnë të drejtat e homoseksualëve, po e zën, grupe të tjera që kanë të bëjnë me diversitetin, multikulturalizmin, gjithëpërfshirjen, gjëra të tilla. Po tani ke parasysh që ti je në korporat dhe përsa i takon problemeve teknike, këtu s'ka shumë problem, nuk ka të bëj shumë fjala e lirë. Po kur hyn në për këto sferat të tjera, pra në anën sociale të gjërave, në kontributin social të korporatave, atëherë këtu ke të bësh me fjalën e lirë, sepse mund të ndryshojnë mendimet. Ajo që kam bërë re unë, është që njerëzit janë në grup, bëjnë të njëjtën gjë, thonë të njëjtën gjë, dhe nuk ka vend për mendim të ndryshëm. Mua kjo gjë më bëri shumë përshtypje dhe ndjeva veten pak në konflikt. Me fjalë, unë po kuptoj që ti po lë të nënkuptuar që bota e korporatave, bota humane, është një lloj bote orwelliane, një lloj bote totalitare ku gjithë mendojnë njësoj? Pak a shumë. Dhe mendoj që është, do me thënë, si që shpjegova, natyra e korporatës, qëllimi i korporatës është fitimi. Dhe është një, do me thënë, është një entitet privat. Të pëlqeu, shko, s'të pëlqeu, mos shko. Por, çështje të tilla janë që korporata, do me thënë, korporata i angazhon njerëzit, janë të tilla që lën hapësirë për mendime të tjera, mendime të lira. Dhe në qoftë se ti ke një mendim ndryshe nga vija e korporatës, atëherë je në konflikt, je në problem. Dhe ajo që unë vura re është se njerëzit shkojnë me këto, nuk e kanë problem, domethënë, edhe bëjnë atë që pritet prej tyre. Tani, shumica e tyre qëllon që të kenë të njëjtin mendim, po unë e kam fjalën për minoritetin, për 20%, 30%, për 10%. Po mirë, Atena Bishka, ti vetë, ti ndihesh, visioni jot për botën, është një vizion i modeluar dhe i kondicionuar prej logjikës korporatave, prej manisë tyre për fituar, apo ti e fut veten tek pjesa e njerëzve që punojnë në korporat, po me korporatat janë kritike? Unë nga natyra jam kritike. Por punën time e shikoj, do me thënë, si të thuash që nuk ka puna ime direkte, puna për cilën unë paguan, nuk ka shumë të bëj me lirinë e mendimit. Liria e fjalës, liria e shprehjes, liria e mendimit është një sferë tjetër. Po ti mund dalësh në një media kanadeze, dhe të kritikosh korporatat, të gjenë gjë nëse e bën këtë gjë? Besoj që po. A të gjenë gjë, Po. Kështu që për të mos e vazhduar, nëse më lejon, në kanalin që sapo aludove, meqense mua më bëri përshtypje kjo gjë dhe fillova, si të thuash, të zgjohem, të vetë ndërgjegjësohem. Atëherë mendova të shkoj dhe të shikoj se çfarë ndodh në universitete. Në fundit unë vija nga një botë, nga bota e universitetit, se sapo kisha studiuar në Amerikë për 5 vjet atje. Dhe të them një shembull. Hyra në një kurs, isha interesuar për të kuptuar rreth historisë së psikologjisë. Dhe atje kishte ndoshta një 15 student, pra ishte një raport shumë i mirë midis instruktorit, midis profesorit dhe studentëve. Ishte një lëndë e themeluar mbi diskutime dhe debate, merrje artikuj, literaturë, i lexoje, ktheheshe në klasë, diskutoje me kolegët dhe me profesorin. Një diskutim shumë i mirë. Më kujtohet që një nga çështjet që diskutuan aty ishte libri The Bell Curve, që në shqip do ta përktheja kurba në formë kupole ose kurba në formë zile, që është grafiku i shpërndarjes normale në statistikë.
Autori i librit, jo nuk është fiction, është shkencor. Autori është Charles Moore dhe Richard Herstein, nëse mbaj më mirë emri. Dhe është një libër jashtëzakonisht kontroversial, i vështirë për t'u lexuar, sepse është libër i fantastikën dhe shkencën, por është domethënë pothuajse tabu botën perëndimore. Dhe si thosh i pambrojtshëm nga me shumë pikpamje. Tani për të gjetur një përqasje, një krahasim midis librit dhe mendimit të ndryshëm, ishte një libër tjetër që quhet Miss Measure of Man nga Stephen Jay Gould. Miss Measure of Man në shqip do ta përktheja keqmatja e njeriut. Stephen Jay Gould e kritikon librin. Tashti Stephen Jay Gould, paleontolog me prirje të majtë, ndërsa Charles Murray me prirje të djathtë. Ajo që unë vura re ishte se në klasë të gjithë studentët ishin kundër librit Bell Curve, duke përfshirë edhe profesorin vet. Pra, në një terren të tillë nuk kishte mundësi për të diskutuar, nuk kishte diversitet mendimi, sepse të gjithë ishin njësh. Ishin të gjithë majtë. Të gjithë ishin të majtë ose të gjithë domethënë e konsideronin të pambrojtshëm librin. Edhe libri është i pambrojtshëm sepse diskuton një problem jashtëzakonisht delikat, siç është IQ-ja ose indeksi ose koeficienti i inteligjencës. Domethënë të nisësh një diskutim të tillë në perëndim, je i mbaruar. Unë nuk po flas se kush ka të drejtë. Me fjalë nuk e shtroj. Ti po thua që në Kanada dhe në perëndim përgjithësi ka një lloj homogenizimi kulturor? Po, mendoj që po. Është e frikshme kjo që thua ti? Është pak e frikshme, por siç të thash ka dhe nën tokë. Në nën tokë ndodhin shumë gjëra. Dhe që ta lidhim me lirinë e fjalës, në qoftë se njerëzit ndihen të friksuar, edhe kur them njerëz mund të jenë pak, se flasim për minoritet këtu. Ato zgjedhin të mos flasin. Ne si shqiptarë dim shumë mirë këtë gjë. Ne nuk kemi folur. Po ti mund ndihesh e friksuar kur je brenda korporatës, edhe korporata ka dhe mjete për të ndëshkuar, por kur je në një universitet unë vetë nuk kam asnjë arsye. Jo, e kam fjalën për një individ, kur thash ti një individ i caktuar, por kur është në universitet nuk ka kush të ndëshkojë. Pse duhet të kesh frikë? Është e vërtet. Domethënë frika është për ato njerëz të cilët kanë për të paguar fatura, kanë për të mbajtur familje, kanë një punë për të mbrojtur. E heqim këtë kategori. Shkojmë në universitet. Në universitet ka rini për të cilën përgjigjen prindët. Pra, ato duhet jenë të lirë. Ajo që ndodh sot, dhe ajo që është e frikshme, është pikërisht që këta njerëz që duhet jenë më të lirët nga të gjithë, janë mendërisht jo të lirë. Në ç'më mënyrë? Ne kemi folur edhe më përpara. Shumë autor dhe shumë figura publike që ftohen në universitetet të flasin, ç'ftohen më vonë. Është e pamundur të flasin. Nëse flasin, ato do të kenë pasoja. Fillojnë turmat e protestuesve, turma studentore të protestuesve, të cilët nuk i lejojnë të flasin. Fillojnë alarmet e zjarfiksve që tërhiqen nga studentët. Po e zëm përmenda Charles Murray përpara me librin. Ky ishte i ftuar në mos gaboj në Middlesbury College, 1 ose 2 vjet përpara në Amerikë, dhe do debatonte me një studiuese, një profesoresh që ishte e majtë në fakt. Pra një i djathtë dhe një i majtë, do debatonin të dy. Ishte një gjë e tmerrshme. U penguan, detyruan të dy, edhe dy atuesit largueshin nga një. Po të dëgjojmë ndërprerje, ishte e tmerrshme pse? Sepse u ndaluan të flasin, dhe pastaj u smuan kur dolën nga universiteti. I pritën te makina, u ndalua makina të lëviz, dhe profesoresha
dikush i tërhoqi flokët dhe domethënë e sfilmoi. Shi. Ajo shkoi në spital, domethënë, dhe pati një qaf. Duket si skena shqiptare. Është e vërtet. Mund ta hapësh, mund ta gjesh dhe Megjithatë, Atena duhet jetë një ngjarje epizodike, sepse unë kam parë një debat tjetër midis një të majtë dhe djathi, po i quaj kështu i majtë dhe i djathtë, sepse po ta dëgjojnë ata ndoshta fyen, midis Jordan Peterson dhe Sam Harrisin po i quaj të majtë dhe Petersonin po i quaj të djathtë, ndoshta po spekulloj, po. Edhe ka qenë një debat i shkëlqyer, audienca e ndoqi, po e ndjekën në YouTube, është një debat. Nuk e di nëse ke ndjekur. E bile e kam bërë në Kanada, ka filluar në Kanada dhe kam vazhduar në vende tjera. E kam ndjekur. Ky është një debat në formë, domethënë, i rregulluar në skenat nga më të mëdha, si për shembull O2 në Irlandë, në Angli. Dhe domethënë, si thosh, pritja ishte si pritje prej rockstarit të Petersonit dhe të Sam Harris. Por i njëjti person, Jordan Peterson, është pritur shumë keq në universitetet të tjera, si për shembull një nga diskutimet e tij të para në Universitetin e Masterit, që është afër Torontos, atje ai në mos gaboj nuk është lejuar të flasë. Studentët e kanë quajtur nazist, e kanë quajtur racist. Në fakt ka shumë intelektual që denoncojnë një klim të mungesës lirisë në shumë universitete. Është një gjë që është një denoncim që të bindë që ata kanë drejtë që bëjnë këtë denoncim? Ma përsërit edhe një herë, më fal. Ka shumë intelektual në perëndim. Mua më kujtohet tani Richard Dawkins, është në Londër. Më kujtohet Brett Weinstein, po edhe këta dy emra që përmenda, Jordan Peterson edhe Sam Harris edhe tjerë që denoncojnë një klim të mungesës lirisë nëpër universitetet perëndimore. Ja të tregoj historinë e Brett Weinstein që e përmendë ti. Brett Weinstein dhe gruaja e tij, Heather Heng, nëse nuk gaboj, ishin profesor në një shkollë eksperimentale, universitet eksperimental alternativ, që quhet Evergreen State University, i vendosur në shtetin e Washingtonit, në Shtetet e Bashkuara, në një vend shumë të bukur me pyje, dhe e bukura e këtij universiteti ishte se nuk ishte universitet elitar, pra kushdo mund të shkonte aty. E kishte diversitet, domethënë, të studentëve. Dhe forma e mësimëdhënies ishte ndërtuar mbi bazën e metodës së debatit, të kritikës dhe sidomos me vendosjen e trupës pedagogjike në grupe të vogla, në mënyrë që leksionet të ndërtoheshin në mënyrë interdisiplinare. Pra, një biolog do të krijonte një çift me një filozof, po e thon. Edhe merrnin një çështje të caktuar, të cilën e shqyrtonin nga të gjitha anët e mundshme ose nga të gjitha anët më thelbësore të mundshme. I merrnin studentët, i çonin në ekspedita, për shembull në Ekuador, për të studiuar, nuk e di, gjërat, speciet biologjike, po e thon. Këtu ndodhi një fenomen i çuditshëm në klimën e diversitetit, multikulturalizmit, gjithëpërfshirjes, që janë në fakt koncepte shumë të mira, domethënë nuk e si ti jesh kundër tyre, dhe në këtë kuadër të gjithë njerëzit me ngjyrë dhe ato që quhen amerikan indigjen morën iniciativë që një ditë në prill ta merrnin pushim në mënyrë që në nderim të kontributit të kësaj kategorie, të cilët mund të diskriminohen, mund ta kuptojnë veten, mund ta marrin veten si të diskriminuar. Më vonë, kjo iniciativë u qua një hap mëtej. Një hap mëtej do të thotë që të gjithë ata që janë të barë, veçanërisht domethënë profesor, sidomos ato që janë meshkuj, të quhen si shtypit, si njerëzit e privilegjuar, merrnin një ditë pushim në mënyrë që të gjithë domethënë të ishin të përgjegjshëm për padrejtësitë
që janë bërë minoriteteve nga të bardhët. Bret Weinstein nuk e përmajtë. Dhe tha, unë nuk ndihem fajtor. Jam i bardh, po i mësi, kam se ta bërë. Sot, Bret janë në universitet. Ato kanë ikur, të di kanë dhënë rreqen, ose i kanë hequr nga puna. Çfarë ka ndodhur tani? Njerëz si Bret Weinstein, si edhe gruaja e tij ose Eric Weinstein, është vllai, kanë krijuar një rrjet që quhet intellectual dark web. Aty bëhen diskutime të një lloji tjetër, por ajo që të bën përshtypje është se këta njerëz nuk janë të punësuar në për entitete private, në për korporata, në për universitete, pra automatikisht këta janë më të lirë për të folur. Këta flasin sepse, si thush, nuk kanë shumë çfarë të humbin. E kupton? Qartë. Atena, ky është diskutim. Histori të tilla ka plot dhe unë do të tregoj, po të kemi kohë. Është diskutim që mua më pëlqen shumë dhe më ngacmon dhe doja të kisha këtu dhe të kishim më shumë kohë, mirë, por ne jemi. Nuk e di nëse e kam linjë akoma, po? E kam linjë. Ne jemi në minutat e fundit të bisedës tonë, të bisedës programuar, edhe unë do doja të mbyllja me një pyetje të fundit, nëse më dëgjon, po, më dëgjon. Një pyetje të fundit, për cilën do doja një përgjigje shumë të shkurtër, sepse jemi limitet e kohës së programuar. Ai homogenizimi kulturor për cilën folëm në perëndim është i majt apo i djathtë? Unë mendoj se është i majt, dhe më lejo që të vazhdoj një çik më tepër. Sapo po një minutë koke. Nga Jonathan Haidt, i cili ka bërë edhe një pyetësor për të kuptuar nivelin e fjalës së lirë dhe ka krijuar heterodoksi akademik formë nuk e zgjatë. Sipas Jonathan Haidt, deri në vitet 90, raporti i të majtëve dhe të djathtëve në universitet ishte 4-1. Pra 4 të majtë, 1 djathtë. Ndërsa mbas viteve 95, sidomos tani, ky raport është 17-1 ose 18-1 dhe në universitetet caktuara, zonat caktuara shumë i lartë. Shkon edhe 28, 30 ca të majtë me një të djathtë, sidomos në fushat sociale. Dhe ka një shpjegim kjo, sepse nuk mund ta kesh këtë në matematikë, po e zëm, ku nuk ka ideologji, po në shkencat sociale ka. Prandaj universitetet në përgjithësi, në Amerikën Veriore të paktën, Kanada dhe në Amerikë, sundon në shkencat sociale ideologjia e majtë. Unë nuk po them se është mirë apo keq, unë po them që është fakt. Po, në fakt unë mendoj që ti mendon që është keq, sepse kam përshtypjen që ti je djathtë. Jo, unë nuk jam e djathtë, nuk mund ta mendoj, unë nuk e di se çfarë jam. Por unë mendoj që me çka parë, mua më rezulton që ti je si e djathtë. Unë që nuk ka rëndësi se çfarë jam unë, po në këtë rast ajo që ka rëndësi është që mungon diversiteti i mendimit. Sepse në qoftë se ti shumicën e njerëzve e ke në një krah, nuk ka rëndësi cili krah, i majti apo djathtë. Por në qoftë se nuk ke proporcion, në qoftë se ky proporcion është prishur, duke filluar nga mesi viteve 90, atëherë ka një problem, sepse pengohet fjala e mirë. Jam dakord me ty. Atena Bishka, ishte kënaqësi që të pata këtu. Unë nuk e di nëse ti ke mbetur e kënaqur, sepse biseda me Skype është një bisedë e vështirë, edhe nuk lejon një komunikim normal. Por, sidoqoftë, përsëris, ishte kënaqësi që të pata në programin Provokacija. Faleminderit, kënaqësia ime. Mirë atëherë, kjo ishte biseda që unë pata me Atena Bishkën, ishte një bisedë në Skype me Kanadanë. Ky është dhe fundi programit Provokacija për sonte, ku unë kam pasur të ftuar presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Dukun, kam pasur të ftuar zëvendës kryetarin e LSI-s Luan Ramën, edhe e ftuara tretë ishte Atena Bishka, me cilën sapo e mbyllëm komunikimin. Bashkë do shifemi ditën e martë në orën 20:00 deri atëherë, tung!
we